Rikthehemi në studio dhe ndryshojmë totalisht tematikë të dashur miq, kur projektojmë udhëtimet, udhëtimi më i gjatë që mund të bësh nga Shqipëria, për shkak mund të jetë ose Amerika ose le të themi Kina, 12-13 filandere, 13-16 orë larg. Po nëse në të ardhmen ndoshta udhëtimet do të jenë me vite dritë. Një planet potencial për të jetuar, e ka zbuluar NASA, quhet nëse nuk gaboj TOI 700, është imagjino i jetueshëm, por 100 vite dritë larg. Ne do të flasim me zonjën Mimoza Hafizi, e cila është astrofizikante, dhe përshëndesim, e kemi në lidhje të drejtë për drejtë. Mirë se vini. Ndërkaq që është gjithashtu me ne Afrodita Zaja, studiuese. Përshëndetje Afrodita dhe Jofiel Koço, astrologu. Përshëndetje, mirë se vini. Përshëndetje. Ta nisim pak me zonjën Hafizi për të kuptuar se duam dhe ne të jemi të qartë se mund edhe të gabojmë, elbete, nuk jemi të kësaj shkence. Në 2020 NASA zbulon një planet që i ka vënë emrin D, një planet i ngjashëm mos gabojmë me Tokën apo jo? Deri tashti janë rreth 60 planete që ndodhen ato që quhet zona e egzoplanete, kanë fjalën që janë jashtë sistemit tonë diellor, që ndodhen ato që quhet zona e banueshme, pra ku ka një farë mundësie që të zhvillohet jeta. Me instrumentat që kemi sot dhe me parametrat që kemi sot. Pra jetën siç e njohim ne, sepse jeta në univers mund të jetë zhvilluar në shumë lloj forma të ndryshme. Gjithmonë dia avancon gjithmonë nga e njohura tek e panjohura. Ne nisemi për të zbuluar jetën në formën që njohim ne. Dhe pastaj kur të shkojmë më tutje, ndoshta mund të dalin forma të reja, por për t'ja thënë publikut, ne kërkojmë ujin se ne atashojmë ujin me jetën, pra me oksigjenin, me të gjitha sistemet që uji ndikon. Sepse jeta në tokë pa ujë është e pamundur, kështu që ne kërkojmë planetet, pra janë objekte në të cilat uji mund të ekzistojë në formën e tij të lëngshme. Dhe këto 60 planete, kjo shortlist është një shortlist në listën e rreth sot e pash tani për herë të fundit, është 5419 egzoplanete të zvulluara deri tani. Por ritmi është rreth 3-4 planete zbulohen në ditë, kështu që unë në fund të emisionit do të ju them, ndoshta është rritur edhe me një. Në ditë, 3-4 planete që zbulohen në ditë. Në ditë, sepse e bëra një llogaritje për emisionin tuaj, në fakt me 13 maj isha ftuar në një konferencë për këtë ngjarje, isha në Paris edhe atë kohë kisha regjistruar kishte 5347. Tani janë 13 sot janë 5419. Pra janë shtuar 72 planete, por është shumë interesante ky fakt, por ama vetëm një pjesë shumë e vogël e tyre ka pranitë ujit edhe mund të jenë të banueshëm nesër nga qenet njerëzore. Nga rreth 6000 që kemi, 5400 të themi, 6000 rreth 60, do të thotë 1/100 afërsisht i takon asaj zone. E kuptoj. Me instrumentat që kemi sot, se ne jemi aktualisht jemi më të aftë të vrojtojmë planetet të vëlla se sa planetet vogla. Prandaj kemi më të vështirë të zbulojmë planetet të ngjashme me Tokën se sa planete gjigande. Prandaj kjo shifër është 1%, do themi. Ndoshta me avancimin e instrumenteve, ndoshta në formë jo zyrtare, mundet të jetë prezente jeta sipas këndvështrimit tuaj në këtë planet? Pra, nëse është ujë, mund të ketë dhe jetë? Gjithmonë mundet. Por derisa nuk ka një argument për të thënë jo, gjithmonë mundet. Prandaj kemi këtë shortlistën, listën e shkurtër të. Mundet të jetë dhe një jetë inteligjente? Mund të jetë, pse jo? Pse jo? Por ne nuk kemi argumenta për të thënë se po ose jo. Qartë, ne flasim për mundësi, po mundësi. Në ta në insertin tuaj që para 30 vitesh nuk njihnim asnjë planet jashtë sistemit diellor. Dhe i pari që është zbuluar ka qenë në vitin 1995 dhe para 2-3 vitesh u fitua çmimin Nobel nga astronomët që e zbuluan të planet. Imaginoni që kishte një 70-80 vite që astronomët orientonin instrumentet drejt qiellit dhe kishin të pamundur se të zbulosh planetin është më vështirë se sa të kapësh gjilpërën në kashti, që thot populli. Dalemi pak tek zbulimi më i fundit që ta kuptojmë sakt. TOI 700 është një yll apo është një planet së pari? TOI 700 është yll, po ti vërtet të gërmën E, TOI 700E është ai për të cilin ju po flisni. Sepse ky TOI 700 është një yll rreth të cilit sillen disa planete dhe ky E-ja që është zbuluar së fundmi nga një teleskop i NASA-s që quhet TESS. TESS-i është hedhur në 2018-ën sapo u shua Kepler-i që ju e përmendët në insertin tuaj, më një herë u hoq TESS-i. Por në qovë se Kepler i shikonte shumë larkë, pra kishte objektiv distancat shumë të larkëta dhe ju përmëndët distanca 1000-1200 vite dritë,
Kepleri, Tesi ka objektiv distancat e shkurtra, pra shkon deri te disa vite, deri 100 vite dritë ose i këti rendi. Mm-hmm. Pra ndaj, FOI është një... Pra fantashkenca të që shihnim në përfilma, ndoshta 10-15 vite më përpara, po bëhet po thuaj se realitet? Po kemi bërë një hap gjigant drejt konfirmimit asaj që zemra edhe mendja njerëzve ka dashur të di gjithmonë. Mm. Hapi par gjigant ka qenë zbulimi i egzoplaneteve. Hapi dy gjigant të shi po bëhet për të duke shqyrtuar atmosferën e tyre. Pra nëse kanë atmosferë, po. Nëse kanë atmosferë dhe si, nga se është e përbërë atmosfera. Instrumentet James Webb teleskop që u hodhë në 2021, në fund të 2021-shit, po je prova që ka kapacitetet jashtë zakonshme për të bërë analiza spektrale të atmosferës, janë zgjedhur disa egzoplanete dhe ai ka dhënë rezultate fantastike. Dhe në këtë planet, për ta zbutur pak bisedën dhe për më mos ta bërë shumë teknike, në këtë planet nëse nuk gaboj, çdo 37 ditë ke ditëlindjen. Se bën një kështu cikël të plot dëja, po. Dëja, interesante, për çdo 37 ditë, ua sa super. Nuk do presim një vit nëse jetojmë nesër aty. Vit tonin, ë? Po, planeti më i afërt që kemi ne është Proxima B, dhe që është pranë yllit më të afërt, ai sillet në 11 ditë. Domethënë viti atje është 11 ditë. Do kishte ditëlindjen çdo 11 ditë. Shumë i shkurtër që nga viti zonja Fizi, por ta bëjmë pak edhe më, le të themi, më interesante bisedën në kuptimin edhe pak konspirativ, nëse mund ta quaj kështu, duke përfshirë afërditën dhe më pas edhe jo fjelin. Afërdita, pyetja që bëjnë të gjithë është a ka jetë përtej nesh? Tashmë që ka planete është vërtetuar. Që ka ujë po thuaj se po, le të themi 90%. Janë planetet të ngjashme me Tokën, çështja është a mund të ketë jetë aty dhe ose a mundet që nesër njerëzimi të zhvendoset aty kur ta kemi bërë këtë botën tonë dhe këtë planetin tonë shosh. Po, përshëndetje edhe një herë, atëherë ju e keni parasysh që unë merrem me astrologjinë vedike. Mhm. Juar thellësisht, madje edhe guruin Prashant Trivedi vlerësohet si një nga astrologët më të mirë botë që ka qëruar astrologjinë vedike. Mm-hmm. Dhe astrologjia vedike është kritësisht komplet ndryshe nga çdo gjë që juve that. Çdo gjë. Astrologjia vedike vlerëson pozicionin e planetëve në qiell sipas pozicionit të tyre astronomik në çdo yësi të ripit të zodiakut, me atë që ne shohim në qiell, atë që është. Pranë japonishtes. Kjo që sa po the ti për mua ishte pranë japonishtes. Kinezçe. Okej, tani do flas në rregjisht. Astrologjia vedike e bazohet tek toka e sheshtë. Okej, pra nuk ka planete sferike, okej. Mua më duken pak si përralla, sepse, domethënë, tani jemi në vitin 2023 dhe njerëzit duhet fillojnë pak të mendojnë në mënyrë praktike, në mënyrë reale dhe jo si çfarë NASA mendon. Se çfarë NASA mund t'i mashtrojë njerëzit, nuk janë fare për këto. Në qoftë se e vlerësojmë që toka është e sheshtë, kemi pra plane të tjera ekzistenci, po ka jetë, ambë pyetja ishte a ka jetë? A ka jetë? Ne i themi alien, po në fakt për ata jemi ne alien, ëh, sepse ata janë tokën e tyre, nëse janë qenie edhe krijesa inteligjente. Jashtoksor. Po, jashtoksor është fjala më e saktë. Do të thotë jashtoksor, po. Atëherë prallat e NASA, unë nuk jam në atë botë ku, do më thënë, 100 mijëra vitë dritë, kemi një planet që ndoshta ka jetë, ka ujë, këto janë, do më thënë, janë tërësisht jo praktike në syrin tim. Pra ti hetë poshtë edhe mundësin që një NASA po bërë një studim duke hedhur një produkt teknologjik si që mund jetë një satelit në qiellë. NASA ka thënë që neve kemi shkuar në hënë, atëherë nuk është e vërtetë. Nuk do shkojmë as marr, sepse të kërkoj pak mirë kuptim, që të na thuash ato që ti mendon dhe ato që ti beson, bazuar dhe në studimet e tua. Pa u marr me këtë pjesën tjetër, se kemi në lidhje të drejtë për drejtë, sapo na shpjegoi në detaje astrofizikantën më të mirë që kemi të paktën besim sot për Shqipëri. Respekt për, që kemi pak respekt edhe për mundin e saj, vitet e saj apo të çdo shkencëtari tjetër që është në këtë fushë. Por, përsa i përket realitetit dhe njerëzit që na ndjekin në gjithë... Jo, mos e përdor fjalën realitet, sepse janë të dyja janë realitete okay, sipas këngëshimeve. Okej, unë mendoj që sipas tokës së shehës njeriu nuk ka shkuar as në hën. Planetët, qoftë edhe Hëna ose Marsi, nuk janë të ngurtë. Vedat, dituria Vedave që unë mbroj që është në fakt dhe dituria e shqiptarëve të lashtë përpara 5000 viteve e artë, në kohët e artës, si më thënë, ku njerëzit kishin akoma më shumë mund të thonin, kishin më shumë dituri si që kemi në sot, më dhe nuk mashtroheshin kaq lehtë si që mashtrohemi neve si sotme.
tregu. Atëre, ato mendojnë që planetet janë cili është synimi? Plazma. Më shqip, domethënë nuk është ngurt, nuk mund të shkosh ti me trupin tënd fizik në hën. Në hën. Okej. Okay. Një kjo pra është energji në një farë forme, hën, sigurt jetë energji. Kjo tek jetët e tona, po të vim tek astrologjia apo jo? Ndikojnë energjitë e gjithë planetëve, ndikojnë tek jetët e tona. Mirë, po ne njerëzit nuk mund të shkojmë tek planetët. Kjo është e qartë. Dhe nëse pranojmë që Toka është shesh, domethënë NASA thotë që është rrëmbullakët. Pra, unë nuk jam në atë grup, jam në një grup tjetër. Qartë. Okej? Okay? Edhe me siguri dhe shikuesit ka diku çdo njerëz ka mendimin e tij, sigurisht. Por edhe gjërat vedike ose astrologjia vedike, gjithë llogaritë e çfarë shenje je horoskopit? Kur do? Çfarë shenje je horoskopit? Tani edhe kjo shenja horoskopit, astrologjia ja, përndryrë, thotë kush dili ytë. Mirë po, astrologjia vedike, thotë, aji planeti që është tek shpia jote e parë, thënë e vedike, ajo është personaliteti ytë. Okej, ti the planeti, po më pas nuk është planet, po është energji. Ta pyesim edhe, ja. Ta pyesim edhe tëftuarin tjetër, çfarë mendon kur lexon kësisoj zbulimesh, pra që kemi zbuluar planetet e tjera dhe mundësi të reja për njerëzimin? Në respekt të dy parafolsve, po. Unë do t'jap opinionin tim. Për ndjekësit e mi, gjithmonë. Po. Unë kur dëgjoj të dhënat e NASA-s, unë qesh me lot. Sepse NASA është një organizatë e krijuar për të fshehur, për të bërë atë që quhet cover up informacionin mbi kozmosin. Dhe publikon her pas here disa lloj prallash për të mbajtur inteligjencën njerëzore në nivelin e 4%, do me thënë, truri njërzor është studuar nga nazistët Gjerman, sepse gjithë shkencëtarët e që mbas luftës dytë botërore, u morën nga Amerikanët, shkencëtarët astronomik të, që ishi nazistë. Dhe ishe ideja e tyre për të krijuar një organizatë që do quheshe NASA, dhe që do të fshiheshin të gjitha informacionet mbi kozmosin. Dhe do jepesh edhe kjo teoria e tokës së rrëmbullakët, që është gjithashtu prall. Pra edhe ti je për tokën e sheshtë. Po, më dëgjoni ta, t'jau argumentoj. Ata kishin informacionin më të mirë, e kishin nazistët, mbi ekzistencën e planetëve, yjeve dhe njërën tjetër. Tash ti çfarë ndodh me NASA? NASA është një organizat shërbimesh inteligjente, në radhë parë, dhe ka tjetër mision, nuk ka vetëm misionin për të bërë këtë cover up të informacionin mbi universin, ka dhe sektor të tjerë, siç është sektori, në qoftë se dikush shpik një urdhër. Kur thua ta cover up, e ke fjalën pra kërkon ta fshe, ta mbuloj, ta maskoj këtë informacion. NASA ka sektor të ndryshëm, është një organizat inteligjence e shërbimit inteligjencë shumë e fuqishme në botë. Në qoftë se ti shpik një motor me ujë dhe mund të përbysësh gjithë ekonominë botërore ndërtuar mbi naftën, hidrogjenin, njëri tjetrin, ti ke probleme me ata. Domethënë janë ata të parë që vëzhgojnë kush bën shpikje. Është një qendrim ndryshe. Dhe ne respektojmë, por zonja Hafizi, çfarë keni studiuar deri tani? Të lutem ta mbaroj argumentin. Ndjes, mendova se e mbarove. Okej, ndjes. Të lutem, nuk e kam mbaruar. Atëherë ta kuptoni mirë se cila është puna e NASA. E dyta, në NASA punojnë gjithë individët që janë në shoqëritë okulte. Nuk ka asnjë individ që mos jetë pjesërisë, që mos jetë pjesëtar i shoqërisë okulte që të hyjë në NASA. Dhe janë nivel i lartë. Për këtë duhet ta dini. Ky është një informacion me vlerë që po ju jap. Mund të dëgjoni nga shumë njerëz, por ky është një informacion me shumë vlerë. Tjetra, i gjithë galaktika jonë është platformë, nuk është sferë. Dhe në qendër të ne jemi një civilizim periferik në këtë platformë e përbërë nga 179 kupola qiellore, që këta e quajnë dome, dom. Kupton? Dhe të këto 179 kupola qiellore, që ne jemi një pjesë e kësaj kupole qiellore që mban ato ujrat kozmik, eterit mos hy brenda për kriju këtë civilizimin ton, ne jemi një civilizim periferik. Në qendër ndodhen një civilizim që quhet i konstelacionit Dragoit, Arushës Vogël dhe Lirës. Pra, konstelacion okay. Pra kemi okay. Po thua në thelb kemi planete që ekzistojnë qenie të tjera. Nuk janë planete, janë nivele paralele. Ndjes se loja, nuk kemi shumë minuta dhe nuk e zhvillojmë dot, po donim ta mbyllnim nëse na lejoni me zonjën Hafizi. Nëse na lejoni, edhe atë opinionin tuaj dhe erdhi mesazhi. Nuk e kam mbaruar megjithatë mbas kohës. Është tematik shumë e gjatë, ndoshta do donte orë për të mbaruar të gjitha qendrimet. Jo, nuk është e gjatë. Sepse ju thuhet ka jetë.
Dikur NASA tha që ka jetë në satelitin e Jupiterit, që është Europa, pastaj e harroi. Pastaj tha ka jetë në satelitin e Saturnit, që është Titani, pastaj e harroi. Pastaj thotë ka jetë. Ka lloj-lloj species, ekziston me mijëra specie në galaktikën tonë dhe që këto specie kanë hyrë në civilizimin tonë në vitet 60 kur është bërë projekti që quhet Nata e Kristalit, The Crystal Knight. Kanë ardhur alien në ne dhe ne kemi dërguar ambasador në civilizimet e tjera aliene. Kjo ka ndodhur që 60-të. Të lutem vetëm i vendosim pikën atyre që ta mbyllim me zonjën Hafizi. Pa dyshim, zonja Hafizi, ju me shumë durim dhe me të drejtë dëgjua dhe opinionet të ndryshe. Çfarë i bie që po studiojmë atëre, sepse nëse që kërkan këto dy mendime që janë në kundërshtim me njëra tjetrën? Po tashi gjithë secili ka drejt të thotë atë çfarë ka, çfarë i prodhon imagjinata, po unë po flas me atë çfarë është rezultati një përpjekje të jashtëzakonshme që bën njerëzit për të kuptuar se ku jemi, çfarë na rrethon dhe çfarë ndodh rrotull nesh. Dhe unë e kam shumë të vështirë, do më thënë se si jam e kualifikuar për këtë kategori bashkëbisedusish, por po ju them edhe një diçka, me qënë se ju sulmuat NASA-n, exoplaneti parë është zbuluar nga një teleskop e Europian, që s'ka lidhje fare me NASA-n, okay. Një teleskop që ndodhet në Francë, dhe zbulimi e exoplanetit parë është bërë nga këtë teleskop Europian. Ka teleskop të shumë vendeve europiane, ka vende, ka gjithë Europa, ESA është bashkësia, agjencia hapsinore europiane që kontribon, janë miliarda që shpenzohen në këto drejtime dhe janë njerëzit që janë të gatshëm të financojnë për kërkimin shkencor. Çfarë vjet re ama për ta mbyllur dhe për t'ju falendëruar për qëndrimin tuaj dhe që ishit me ne. Duket sikur për ndryshe nga çfarë tham para folsit, kjo mbyllësia e NASA-s nuk ishte më prezente. Ka filluar të flasë edhe për jetë potenciale nëpër planete të tjera. Duket sikur është e hapur, jo krejtësisht e mbyllur. Qëllimi është për të kërkuar jetën, por ajo bëhet shkallë pas shkalle. Fillimisht po zbulojmë planetet. Ju thash, hapi i dytë është të kuptojmë se çfarë ka në atmosferën e tyre dhe kjo bëhet përmes teleskopëve me James Webb është 6.4 metrë e ka diametrin e pasqyrës. Imagjinoni çfarë teknologji e rrezikshme dhe çfarë investimi kolosal është bërë për të arritur. Pas sa vitesh shpresoni se do gjejmë gjurmë jetë për te planetin tonë? Ka shumë kërkues që janë optimistë dhe thonë që brenda këtij shekulli ne mund të kemi një përgjigje shumë më të saktë se sa që kemi sot. Por duhet të jap një mesazh për rinin, se mbas e ka edhe fëmijë dhe tri që na ndjekin. Edhe atyre duhet të japim mesazhin që e vërteta dhe shkenca dhe vërteta zhvillohet përmes mundimit, përmes lodhjes dhe jo përmes përsiatjes që unë mendoj se kjo është kështu, kjo është opinioni im, edhe hajde të hedhim poshtë pastaj në sy të njerëzve, të hedhim përpjekjet e asaj çfarë me të vërtetë i sjell vlerë dhe çfarë i sjell progres njerëzimit. Faleminderit. Që do kisha dashur në emisionin tuaj më shumë ti kushtoheni shkencës sesa përsiatjeve absurde. Ne pikërisht për këtë motiv kishim ju të ftuar në studio për të dhënë dhe për të treguar pjesën shkencore. Shumë faleminderit që ishit me ne. Faleminderit zonja Hafizi, faleminderit edhe Jofielit, natyrisht, por duhet të shkputemi, të shkojmë në publicitet, rikthemi edhe afër ditës desha them. Rikthemi pas pak, për një tjetër bisedë, është intervista e fundit për sot, kështu që mos u largoni, ja?